Po moralistin pikën gjesit, sepse nuk shkëputen dot nga duhani, apo e kanë duhanin pjesë të ditës tyre. Pa dashur që ne t'i bëjmë moralistin, por duke ditur që një pjesë e mirë e njerëzve dëmtohen rënd nga duhani, dhe të paktën për një ditë, kjo pun duhet bëhet çdo ditë vitit, por një ditë që është dita ndërkombëtare pa duhan, në të paktën televizivisht dhe radiofonikisht duhet ta kthejmë vëmendjen nga kjo gjë. Kështu që kemi në studio zotin Roland Shuperka, specialist në Institutin e Shëndetit Publik sa herë flitet për duhanin vjen në Wake Up. Faleminderit, mirë se erdhe. Dhe po ashtu zotin Jan Gray, që është ekspert antiduhan në Britaninë e Madhe, ka kuptuar se çfarë mishmashi është bërë në këtë vend që askush nuk e respekton ligjin antiduhan. Ndonjëherë shteti ka ngritur duar dhe ka thënë që ka falimentuar në këtë drejtim dhe ka për të na treguar këtë gjë. Mirëmëngjes, faleminderit, mirë se erdhe. So welcome. Thank you. Good morning. Nisëm zotin Jan. Para si e shikoni ju rastin e Shqipërisë ku askush nuk e zbaton ligjin antiduhan? Well, the Albanian government has signed the World Health Organization Framework Convention for Tobacco Control. Kornis për kontrollin e duhanit të OBSHs. Ajo kërkon një përkushtim që të gjithë vendet publike në Shqipëri që janë të mbyllura të mos pije duhan, të mbrohet shëndeti i njerëzve sidomos që punojnë aty, si dhe njerëzve që vizitojnë këto vende. Aktualisht, vendet nuk janë pa duhan dhe unë këtu jam për të dhënë disa këshilla dhe përvoja nga Britania e Madhe dhe bota. Më e rëndësishme është që ne duhet të kemi një ligj i cili mund të forcohet dhe të zbatohet. Aty ku nuk pije duhan dhe njerëzit pinë, ata duhet të ndëshkohen dhe ky ligj tani në Shqipëri nuk ekziston. Sot është dita ndërkombëtare e luftës ndaj duhanit. Unë po citoj që gati 40% e shqiptarëve pinë duhan. Brenda këtij 40% që një pjesë thekur fare, do thotë shumë, jo pak. Megjithatë, ju keni statistika më të reja në të fundit. Rreth 40% e popullsisë shqiptare janë duampirës, 60% meshkuj dhe 18% femra. 4 studentë viteve të treta të studentë infermeristikës, mjekësisë, stomatologjisë, farmaceutikës konsumojnë duan, por në të njëjtat shifra. Ka një tendencë rritje të vogël të numrit të duampirësve në grup mosha 13-15 vjeç, por ajo që bën diferencën është që ndryshimi i duampirës në grup mosha 13-15 vjeç Tirana me zonat rurale është disa herë më lartë të duampirja në të rinjtë e Tiranës dhe në vajzat e reja të Tiranës sesa në zonat rurale. Në rast se duampirja në femrat në Tiranë është në këtë grup mosh, në vajzat në këtë grup mosh është 12%, 3.1% është në zonat rurale. Pra Tirana ka një kuptueshme sepse është normal. Është normal që nga lokalet që nga pubet që ndërkohë ajo gjë që të paktën mund ta tërhiqësh vëmendjen është nisja e duhanpirjes. Domethënë adoleshentët apo pjesa më e madhe e të rinjve të cilët nisin duhanin moshë 3, besoj ju i keni në fokus të studimeve apo vëzhgimeve. Pa, si funksionon? 81% e popullsisë shqiptare përdorin e fillojnë duhanpirjen para moshës 18 vjeç dhe ajo që është për të theksuar në çdo 3 të rinj duhanpirës që konsumojnë duhan në këtë grup mosh e ka filluar duhani para 10 moshës 10 vjeçare. Kjo është arsye që dhe vëmendja e Ministrisë së Shëndetësisë po drejtohet ndaj grup moshave të vogla në edukim, në informim dhe në... Jam shumë kurios të di, natyrisht që eksperti britanik Jan ka ardhur këtu edhe ju jep atë eksperiencë britanike ku mentalitetet e dy vendeve ndryshojnë thelbësisht. Pra natyrisht që anglezët nuk janë shqiptarë, shqiptarët nuk janë britanik. Si a keni shpjeguar ju, le të themi dështimin e ligjit antiduhan, mos funksionimin e shtetit her pasere, cila ka qenë habia që keni marrë nga zotria? Ky është edhe interesimi që po tregon dhe qeveria shqiptare dhe Ministria e Shëndetësisë që ka ftuar në Tiranë ndër ekspertët më të mirë që ka Evropa. Ka qenë para një viti që ka bërë studim për nivelin dhe zbatimin e ligjit antiduan dhe tani vjen dhe me rekomandime mbas një eksperiencë që ka dhe në vende të tjera. Zotia, në vende të tjera problematike? Po, problematike. Do të thënë, duhet jemi të ndërgjeshëm që zbatimi i ligjit antiduan në të gjithë rajonin e Evropës dhe sidomos në vendet e Evropës jug-lindore dhe lindore ka patur probleme.
Jani tani kthehet direkt nga Polonia. Probleme si ne. Ka pasur probleme si ne, megjithatë di them që në një vend që është shumë afër nesh, në vendet fqinje siç është Maqedonia edhe Mali i Zi, ka një respekt ndoshta frik ndaj ligjit pak më shumë në këtë drejtim për duhanin kras. Pastaj për gjërat tjera. Është reforma që po bën në qeveria shqiptare në drejtim të gjithë inspektoriateve në përgjithësi. Në këtë frym, organizata botërore e shëndetësisë ka dërguar ndër ekspertët më të mirë të Evropës për të rifilluar dhe njërë zbatimin me sukses të ligjit antidopaj. Okej. Okay. Ja, kam përshtypjen që ju keni një mesazh për t'i dërguar shqiptarëve. Natyrisht që ju keni ardhur për të ndarë eksperiencën këtu me shqiptarët, po në thelb besoj se diçka duhet t'i lini, pra disa leksione duhet t'i jepni. Në çfarë formë ju e dini më mirë? Yes, in the UK we have the most comprehensive smoke-free legislation anywhere in the world. Për ndalimin e duhanit. Dhe kjo është shumë popullore. Njerëzit tashmë dinë që nëse hyn në një ambient të mbyllur, ti e lë cigaren jashtë. Nëse do të pish duhan, mund të pish, por mund dalësh përjashta. Nuk është që ti do ndalosh duhanpirjen. Duhanpirja është e ligjshme, por askush nuk ka të drejtën të pijë aty ku mund të dëmtojë të tjerët. Shqetësimi ynë drejtohet tek njerëzit që punojnë në biznese, veçanërisht ata në pabe dhe restorante. Ta nuk duhet të pinë në pranitë të tjerëve. Ne kemi një zbatueshmëri të lartë të ligjit, pak njerëz ndiqen penalisht sepse menaxherët pritet të marrin përgjegjësi. Ashtu siç janë përgjegjës për higjienën, për sigurinë e punëtorëve të tyre, po ashtu janë edhe përgjegjës që njerëzit të mos pinë në ambientet ku ata punojnë. Okay, po kam përshtypjen në thelb ju e kuptojnë që ne nuk jemi britanik. So, you understand that we are not British. And the respect for law is something else for us. Kështu që bën një diferencë për të kuptuar se a arrin të na kuptoj të drejt apo ta përkthej drejt realitetin zotërian fjalë. No, I think people are the same. Unë mendoj që njerëzit në gjithë botën janë një lloj. Dhe unë vëre në Shqipëri se sa njerëzit janë, se njerëzit janë shumë miqësorë. Dhe askush nuk do të dëmtojë shëndetin e dikujt tjetër. Ne të gjithë shqetësohemi për fëmijët tanë, për gratë tanë, tona kur këto janë shtatzan, ose kur mundohet të mbesin shtatzan, ose njerëzit që janë të sëmurë. Pra, pse duam të pijmë në një mënyrë të tillë që ne të dëmtojmë shëndetin e miqve dhe të dashurve tanë. Okej, të paktën gjithmonë është folur zoti Shuperka për lëvizje të institucioneve, lëvizje që unë po shtoj timen edhe pse nuk duhet ta bëj, vazhdoj të jem skeptik. Megjithatë, çfarë ka të re në këtë drejtim? Pra, çfarë po lëviz drejt për të ndaluar duhanin në vendet publike? Jemi në momentet që do ketë ndërhyrje në legislacion. Në kuptimin për ta bërë ligjin më të zbatueshëm dhe njëkohësisht për të eliminuar konfuzionin përgjegjësive. Ne jemi të bindur, këtë tha dhe profesorësi i Organizatës Botërore së Shëndetësisë që deklaron që nuk ka pse mos të zbatohet ky ligj në Shqipëri. Le ta fillojmë zbatimin e ligjit antiduan, t'i tregojmë dhe Europës që ne nuk kemi vetëm miqësor, por ne dimë të zbatojmë dhe ligje për të mirën tonë, për shëndetin e popullatës. Okay. Unë sot do t'i bëj një thirrje publikut shqiptar, ta bëjmë duampirjen shoqërisht të papranueshme. Në gjithë vendet e zhvilluara dhe vendet e emancipuara, kjo normë po bëhet e papranueshme. Këtu do t'i bëj edhe një thirrje shtresës me të arë të pakta. Iqni dorë nga duampirja. Do t'ju japi sëmundje, do t'ju japi kancer. Do t'ju duhet të shpenzoni gjithçka që nesër dhe nuk do t'a fitoni shëndetin tuaj. Kjo do t'ishte thirrje dhe do të shtoni të ardhurat për familjet tuaja, për fëmijët tuaj dhe për të ardhmen. Okej. Okay. Mirë zoti Shuperka, faleminderit. Natyrisht në një ditë siç është kjo, ditë botërore pa duhanin, gjithë duhet përpiqemi që të jemi të kujdesshëm, për veten tonë po më së shumti për të tjerë, sepse në fakt duhanpirja pasive është një prej gjërave më të rënda, po ashtu e le të themi ndoshta edhe pak më e rëndë se duhanpirja aktive kur gjithë ndezin cigaren, por të tjerë që nuk e pinë dëmtohen më shumë. Faleminderit që erdhët. So thank you being here and pa që fat me gjitha iniciativa tuaja, nuk e di se si t'ua përkthej shqip se anglisht, sepse pjesa më e madhe e gjithë tuajve kur vinë këtu çuditen dhe ngren supet duke menduar që nuk para funksionojnë këto gjëra.
Good luck to Albania. Good luck to Albania. Okay. Shqipëri. Na duhet pak fat. E kuptuat? Ne duhet kemi fat. Zoti Shuper ka ditë mirë punë. Mirë, faleminderit. Ja lajmë Top Albania Radio që do të vinë fix